Të nderuar shikuesne, këtu e përfundojmë këtë edicion të lajmeve për të lidhur drejt për drejt me Kuvendin e Kosovës, ku përmbahet Komisioni për Media, seancë dëgjimore me gazetarët e lënduar gjatë raportimit nga veriu i vendit tonë. Ju qëndroni me RTK. Po ndodhin në veri, pra, ku ata që po i krijojnë këto transira atje, po mendohen që edhe ato që ka jo i paraqesni, apo i paraqesni në formë më të informueshme, ti i fshehin pra në përmjet dhumës ndaj juve, si gazetar, po edhe ndaj atyre makinave ose mjetëve të cilat i kemi parë edhe media dhe kemi qarkurë. Unë po propozoj që fillimisht t'ja u falaj fjallin juve, pa unë bërko kushtë që ose e vazhdojmë rëmën e kam dhe listën që sët jam në pjesë mas, më së kukët dikush me e tyre që është praqitë që jam të nduar nuk kam unë tjetë prezentë sot këtu, nuk e shëtë që është numri sa është raportuar, po edhe atyre që sët nuk jam këtu, i urojmë që të shërojnë sa më shpejt, po t'jen të shkuara për ta. Po, sëtë unë një listë që e kam të nënshkuar prej stafit, janë Alban Muagjeli, Index Online, Dibran Istrej, Pritu Gazini, Blerina Gjerim Uka, raportanist e kodrën, pak kjo nuk ka arrit me në orë sëtë, Venera Gjoqa i rëtë të kjo, Varë dhe këti që rëtë të kjo, Teoram Saliu, Arbresh Pikinfo, Leura Kerovi, Index Online. Nuk dhja janë gjithë që janë nënshkru, edhe si kjo në duhet që tjetë në proces verbal, pra është e përcjellur prej stafit. Atëherë, pa humbur kohën, jeni të dakord edhe deputet e komisionit, pa antarët e komisionit, që t'ja u kalojmë fjallën për ato gjëra që dhënë t'i thunë sët gazetarët dhe gazetarët, pastaj vazhdojmë me deputet nëse e dakord. Po duke që kërë një miratim. Atëherë, a vazhdojmë me rëmë, ose si të dëni me kërku pjollit? Mirë, atëherë, Venera Gjoqaj, rëtëpër. Pjollë është për ju, që dhe që... Shkurt, sepse kjo të avëllin këtu për mu ka qenë gjithmonë para së vive të mi, sepse mu ka qenë e pjesën e kolegve atje për të përsi e zhvillime e jo për të qenë gjarje. Normalisht që pak edhe kjo krejt në gjarja që ka qenë edhe i shkaktuar dhe dëmë përre që të shkaktuar një gjendje jo është për të stabile emocionale, që të mund sot të përisho kolegve dhe në trajtim, por e gëzuar shumë që janë një. Mendoj që kemi bo punën tonë në gjendje të jashtë zakonshme, adit. Fatin po ishin një lauratin, Laura po ashtu është bukur shumë e lënduar të tjere që sot janë këtu e prej kolegve nuk po isho të gjithë, por përshirë dhe mua që kemi pësu lëndime nga ajrabesh, gurësh, super të mdenjë, pa më shishëm janë gjithë në drejtën tonin dhe normalisht e gjithë situata ka qenë, ka ndullë aqë shpejt, po ne, unë i përgëzaj edhe kolegët, kemi marë shumë nga brata prej si cilit, po me vërtet konsideroj që gazetarët, profesioni gazetarit është mision, po asaj luftetarit, po asaj njëkut, po asaj sësili profesion tjetër dhe pavarësisht rekomandimeve duha të nëndizoj, sepse situata atit ka qenë primëndisit është drejt një tension dhe gjithë ditës kur jena në parë ekipi dhe të kësë i përbër prej kolega Sarblesh padit e i dirit e mentorit është gullitatura dhe i sakta ishën në rinjë direkt e një gajnë qëndrore. Edhe ajo natë ka qenë stresu se për gjithë televizionin për arsysh se këta është qëndrojnë gjatë për të vitë bëhet zhjidhje dhe kanë qëndruar në shi në mes të rrugës. Në gjithmonë duke pas një pikpytje nëse do të arrim të dalin nga ty sepse po të shkosh në Zveçan.
rrugët, që qojnë dhe të komuna ku zhvillohet protesta, janë shumë të ngushta dhe gjatë gjithë rrugës e ke pasigurim se si të vizesh edhe se si të shikosh dikë sepse konsiderohet se po vizit ose po provokon situatë. Kështu që nata para prake ka qenë përgatitje për neve si ekip që të mos dhe kemi marrë rekomandime, dua ta theksoj prej menaxhmentit, prej redaktorëve, prej redaktores që të mos lëvizim për te asaj që konsiderojmë që mund të jetë rrezikshme për neve. Po me gjitha të e thash edhe më herët, misioni ka zbarit është që ashtu që të nëzit që ta bësh punën në nivelit, sepse nuk mund të raportosh prej diku tjetër për një ngjarje që zhvillohet disa kilometra më lart. Bardhit, i kom kërku bardhja a ditë, dhe në sot, sepse kemi qenë mirë të koordinuar, e kemi pas në diskutim dhe gjithë ditës a të shkojmë, tjeri ku të shkojmë, sepse dhe nga policia e Kosovës nuk kanë qenë se nga kanë ndalu të shkojmë, por gjithë se si nga kanë rikujtu, vazhdushëm, që sigurohëni, kujdesuni për vete, kujdesuni për shikojni, vërsojni situatë. Dhe kemi pas një diskutim gjatë gjithë rrugës të hapur, si të te edhe si të te. Asë njëri se kemi vënë pikën, të dheve në kanë zi, do të të kjo dëshira për të përmur shëllimin që njerës të kemë përmonë. Dhe pasi mirë, i krejtë kësaj fantasier, që është ruaj të ajgjërim të cilin e kam bërë në telefon, dhe shihen, dhe shmohen, sepse ne kemi pas sur me vazhdushme për krejtë të ko, kemi pas sur me vazhdushme në kohën e barikadave, në për 21 ditë kanë qenë të barikaduar a rrugët në vejit në vitin e kaluar, janë dëshmuar, janë parë dëmet të gazetarve, dëmdimet të tyre, janë parë mjetet e punës të produktuar a veturat, të tjegur a tjerë, mirë po panja që është siguru për fatin e mirë, jo se unë e kam ba të menduar mirë, por ka qenë reagim profesional në një gjendje në ndikim dhe edhe të krejt rëtanave që ka ndohë dhe fat konsideroj që është kamrim u rrujtë sepse Bërëndinës, krejt televizion në Vajgjini, sa e kujtoj, nëse s'ka bohem, i është goditur dora dhe ka pas tendencë që të goditën duat ku mbaheshin njetët e gjirime. Dhe thot, ose me shema, ose me gur, kanë qenë cak që të goditën ato njetët e punës. Ashtu të që ka ndohë dhe me Bardhin, në cili në krejt atë situatë kur e shë një pje të vogën të kohë të jetës dhe vdekjes, kujdeset që da ruaj një të njëti të punës e cilën e konsideron arë. Dhe kjo është të përshëndet, po të duhet të ateksoj, e kam thënë të gjithë këtë ditë, por me vërtej duhet të ateksojt jo sepse në ato moment kur në dalë të mara dhe të fyra të familjarve, këtë pjesa tjetër është e disore dhe tretësore. Për tash, po mundohë më smesë gjatë, sepse kam dhe një shpërngim që një emocional, për shkak që vazhdushëm të kam këtë pasqyre në atyre të pamjeve. Duhet përpjekje maksimale krejt institucioneve, nëse një po vendosim me qëndru afer protestuqve, sepse aty nuk ka mundësi të tjera, nëse zgjedhë me shku në Lepo Savic me raportu apo në Zveçan apo në Zubin Potok. Unë po isha dhe kolegët atje që janë sigurisht, kam qenë edhe me Marigonën edhe me Edinën dhe me shumë të tjerë këtu, Lidoni, mos t'im dhejtë në bërgja s'kujt, kameramanat dhe të gjithë të ata që përna të cilin sot, ne jemi të pozicionuar brenda rrezikut pa asë një lojë mbrojtje. Keni pa ditë të reagimin e forit, realisht ne jemi të dërgjëshëm, sepse kemi kryer dhe kemi kryu përvoj pune dhe i tim legislacionet, i tim regullat vendore dhe përtare, kemi pas parasysh që forje është reaguesi, ashtu si që ata e kanë quajtur i fundit, mirë po me qëta të nasë situat, ti me ndoj që e ke një zgjidje, dhe kolegu që është i bugajgjirit, ka provu të bëjt zgjidje emergjente, që të mbrohet disi, sepse ne kemi qenë të mbuduar të esër me gurët që janë gjuetur prej protestuzve. Dhe shë se nuk ka asistencë. Dhe të të ti, adit ka ndohë gjyxera. E para, rahja që po vjen keq me qujtë rahje, ajo është më shumë se brutalitet i qëfar do formen për kolegun. Pastaj,
ajo që jem mundu me i siguru që ato video dhe mbasi që është të shumë bali, ka fillu me lëviz një goditje pas shpine për më rëzuar edhe mund, sepse qëllimi ka qenë me u kap telefonin. E kretë këto tjera të ndimi i Beoratit, të ndimi i kodegës Gjaurës që e ka qenë shumë atër shokbombë, se që da është hedhë dhe është ka pësullë ndime të thotë pamje shumë të randa, edhe dhim që ajo i din. Dhe ti e shë do të që s'ke, edhe në zgjiden që e ka mëndu Leo për ta bërë në sekunda dhe fundit, të bëjt diçka, ajo nuk është, nuk ka qenë zgjidje. Qka ku duhet tëmë? Gazetarët janë duke bërë punën e tyre një kolegët e mi, gazetarë, kameraman, janë duke e përmbush misionin për menditemen tinin në nivelin më të lartë, sepse po rrezikojnë që putën brenda turmave protestuese. Ata nuk janë të gjithë protestues qytetarë. Mesin e tyre, këta që i shihni, këta që i keni parë në gjerimet, të shihet duke i dëmtuar në ditë bardhi, janë me maska. Nuk janë do të protestues që zhvillojnë një protest të qetë, që në visin zërin që kanë nga vëllalë herëkemi, po nuk e di ka qenë në zbëtësurin po tokë, nëse s'ka bëj një protest pasore me disa parulla njashëm. Dhe një dit tjetër që kam qenë edhe orë në Zveçan, ku janë performu pika muzikore njashëm. Ato protesta, tashme nuk, atë dit nuk kanë qenë të tila. Dhe kjo ka orë të pasoj të vizitës së ministrit e Gërë Krasniqi, e cili ka i rritu masë në atë nivel që ka nga një kontrolë. Këllim është provu të fejt kontroni që të putet brenda në komun, që nërimi i ti për disa orë në komun, ka qenë të rrushëm i zhurshëm, ne kemi kohë dhe ashtë në banën të gatitjet e atyre personave që rrushëm, kanë lëviz, kanë bardë, diçka me vetura, kanë komunikuar gjatë qitë kohës, të të janë dikon 2 orë që nërimi para se me ndohë krejt në gjarja, që ne kemi kohë krejt përgaditjet organizuara në detaje për të ndohë krejt ajo që një. Që është parë në ato video e që unë konsideroj që është shumë pak krahësuar në atë që vërtet ka ndohë atyre. Pra, për ta përkufizu fjallimin, për ta përmbyllë, konsideroj që kam të drejtë në nërëve të kolegëve, të trasin të gjithë, të mendohet për mundësit e krijimit të kushtet dhe gazetarëve, sepse ne përduam të përmbushim punën tonë për Kosovën tonë, për popullin e Kosovës, të informojmë ata, që të kryohen pak mundësime të mira. Ne kemi marë, duhet të teksu edhe jedekat të ndikëton dhe elementat një kohë, vendosja atyre është provokim. Të tëtë momentin që ata të shojnë të përgaritur në asë një mase, dhe alishtë të surë një mund tjetë fatal, sepse konsiderojnë që ti po dhe diqka po të gjithë në bërë një punë në atë situatë dhe pastaj një cakisullin edhe më të rëndë se sa ka qenë tash. Kështu që mirë të dishte, unë nuk ja rekomandime, por unë e tregova qitë një pika që ku të nxarjen se qka me qka ne po valla paqojme qdo dit, ajo dit ka qenë ekstremja, po për qdo dit ne nuk e di nëse do nërë për sëria këtu edhe nuk e kemi ditur asë në ditët e kaluara nëse do të kemi një situatë të tjë, sepse edhe në ditë të kaluara, kolegët në përgjithësi më stëndaj në emra, janë balapachu me mërgjitje, kanë kolegët kameraman ju kanë shtyrë kamera për të nëzgjiruar dhe surmet në të tjera që kanë qenë të papënësish më të djeta, se adit që të një pësu në një gjithë. Pra një do dishte që të mendohej të di do i menim. Të mirën parasysh gjitha këto që unitash dhe meditem të thonë kolegët dhe të kryohet pak më shumë nësi për të bërgë dhe ne punën tomë. Policia Kosovës kanë qenë shumë bashkëpunu sa ditë, mirë po ata janë po aqë të përkizuar sa ne. Në kanë avru asistencë brenda stacionit policot. Kanë qenë me neve në kanë dhe ndimin e parë brenda stacionit policot. Por policia Kosovës, stacionit policot ndodhet në Moska bohem dhe 3-400 metra nga në plena një të shumonet protesta. Do të plasin vetë kolegët, nuk e di kush ka asistuar për largimin e Leos, besoj do të plasin kolegët e ti, që mos ka bëjt një shka, por duhet tem që me gjithë bubnetin dhe dëshirën e jashtë zakonshme për të bërë pamundurën listarët e njësisë specialit, policisë të Kosovët, mobilizimi i tyre jashtë zakonshme për të apru
mbështetje dhe kancionatare, alesht adit që ne kemi mbri me dalë për i Kosovici dhe në Mitrovicin e Jugut, sepse në ato rëthana që u kryuar në dit, rruga prej më shumë se 35 km është rrugë malore dhe sigurisht kush për ju shka qenë ndej, është rrugë po aqe në rëzikshme sa vetë le Kosovici, sa vetë vetë kush dhjohet protesta. Kështu që ka qenë asistenca e njësit speciale që në kanë marë, pjesë-pjesë kolekt dhe në kanë përsjet dhe në jugë dhe në spital të Mitrovicës, dikush kush është marë aty dhe dikush kush ka vazhduar pastaj në pjesë tjerë për ta marë ndime, që gjithashtu edhe njerë të spital në Mitrovicës, po e përgjur me këtë që kanë qenë të jarë zakonshën në ukrimin e shërbimeve, i në vetëm shëndetësore, po dhe njerëzore, gjithë respekt në për ta. Falemnderit shumë e nderuara Venera. Ato sulmet që kanë qenë dajush nuk kanë qenë sulme të rastëshme, por ato kanë qenë qëllimshme, sepse nuk po dyshim që shfaqja e realitetit që ka ndodhur te Jonis ju si gazetar edhe si kamerman, polës adresorit, absolutisht nuk i konvenon që të shpërfaqet si është gjendja atje, kështu që ju keni reziku edhe derit e jeta me gjitha ato angazhime dhe keni krenor edhe për angazhimin edhe për punën si gazetar që të dëni. Edhe atë vetë në seancë, kur diskutuam për këtë tim, unë e thash edhe në emën të komisionit që në si komision për media jemi krahë gazetarve dhe sigurisht që çdo hapë që është i nevojshëm për ju, ne jemi të hapur, pra këtë arsye kemi bërë këtë dëgjim publik sot, edhe në tarmën çdo gjë që ju është i nevojshëm e të nëndërgjuni si komision, ne jemi të gatshëm. Kush prej... Nëse unë të shëve të nërë diçka, që se sigurisht është e dashëm të të nëndër, që atë ditë kemi pas vërtetje prej kolegëve më poste po, prej asociacionit të gazetarëve, prej shëqqisë civile, por duhet të teksoj më shtetjen e zyrtarëve të institucionet, përshirë ministra, deputet, zyrtarët komunës, së Prishtines, të cilët pa hezitim, pa mendu, pa dhe të kanë shprej gjithë të kramjen që të na apërojnë ndim dhe ndërshkëti për çka të që ne kemi pasu nevoj. Unë po krasë vesh për atër që unë kam komunikuar me ta, kanë qenë disa telefonata, kanë qenë disa mesaje që kanë ofru më shtetje dhe qëfar dhe loj forme për të lajtuar, për të më shtetë të rëmë në cilë në cilë do aspekt që ne kemi pas nevoj, po klasë për atë dit, sepse më shtetja ka vazhdu duke për organizatëve të tjera dhe të vazhdojnë edhe më tej, ka pasur një përpjekje edhe nga zyra, një ftesë edhe nga zyra të ministrit, ke cila shumica për nesh përshka të gjendje që në shumore në këmë prej asë me shku, por se cilën përpjekje dhe se cilën edhe kjo kytativi sotën është një loj falenderimi për punën tonë dhe një për personë, që se edhe të vitet. Po, falenderit, Po qëllë me po të kështë në vetë, të parë dhe këtë ishë i rëzë. Në ma shkurt se të dhe në vëllera. Në një kome ari, unë jam një Mitrovicës, edhe në gjenë një se ma shpesh me shku në trajnë atje, në zveçane të gjithë Kosovicë në pjesën të rjore. Kam të të konë një ditë si gjithë dhe tjetë, se në kohë të gjithë dhe të shkojna, për petë ndjenja se shkanë atje dhe hirë mes tëre, e s'ki për ratë në farë sigurinë, nuk ka ndjenje mirë, petë për i fillimit si kimë njësë. Asë për mu, asë për familje, se ata gjithë dhe të dimë se shkajnë atje. Pra ditë si gjithë dhe të nga shku me Venerën edhe mentorin e këna posë kolegën në njënë. Kretëm se nuk nësulmojnë që atë mirë që është nësulmojnë, thamë kështë e kaloj me ministrin në ato të keqen, në ato përcjeve të tijin, të që është të ndodhe, ata e kur kaloj ministri, qa moj të nuk u shfrymë të ajë, së mas dhe ju këtymë të natë. Shtu faktikisht, ka një që e keni po një video, është pjesa e fundit të asoj, kam posë marat, po
nëse edhe tjera kujna lëndu prej fjole në këta. Falimderit për juve për këtë seans, falimderit për institucioni, për televizioni, për këtë, për shna ka tjera për popullatës i ka pas interesin në madhë, falimderit. Shpresoj se në tabën ekipe tjera se shkoj ka me pas një siguri më të madhe, se atë gjendje është i njëjtë si na kujna tonë, si sot për shumë. Faleminderit shumë të nderuar. Tani e dërgoj fjalën Teorat Saliu, arbresh i Mbot. Nivoj po. Faleminderit prej krejt, nështë ta këmë qenë pak më gjatë se kolegja për du me të regu krejt situatën për që e marë. Nështë edhe këmë e dhjetë dhjetë, pa ka diqka platit me në kanë të zatë për në orë që këtu. Sëtë në nuk ishëm këtu. Sëtë për ju në këshu këtu lullë. A dhjetë në këmë qenë të zatë që në gazetarë shqiptarë me orë që këtu në kanë një. Unë e kam pa një ku edhe gazetarë sërë kanë qenë aty nuk kanë nëjtë me. Kanë qenë ofër të në. Bonë mirë kolegja që edhe ndryshë. Na kemi qenë media 2 kër kemi mëri aty rreth orës 1.45 ose 1.45. Ka qenë të dhenjëshi me ekipa ta. Ka qenë gazetari dhe kamermani. Edhe pyta, thash, qysho situata se ne edhe në prej terenit, si shta kolegja që ishte si mund, ishin të mund stacionet policore dhe na qunë si ekip me shku me pa që pëndohë aty. Kemi mëri aty dhe pyta kolegën, thash, kolegë, aftë të më doke të vajamin, se nuk e ditë të generatët e reja pak me ema, për e konë problem, po me mediume një. Ka qeni të venishit edhe tha, ju në regullë që shka, tha nuk ka nëjë situatë, në shka të, adhe nuk shtu nuk ka nëjë provokim të ranë. Edhe të bisedu, me kanë qunë një qytetarë, së, që shijet edhe me ka poqët e shijet në do pomi. Edhe pykja po ti ka tentu me kolegën e të venishit me bisedu në gjuhën angleze, po aj vetë, që i qytetarë sërë nuk e dike gjuhën angleze. Dhe më dhona ju huligan kërkoj falje, ju qytetarë sërë, po huligan. Huligan, kërkoj falje një. Huligan sërë. Edhe e ka po atone në angleshtë, tha i nuk përdin në folë, edhe tha, po më këthet mu tha, të ka din sërbështë. Unë e për fatë e di gjuhën sërbë. Edhe ja, i po më këthi thash, po që është da përgjesh në sërbështë, po përdo me folë në sërbështë. Tha da, tha në plishëm e nglesi. Okej. Edhe pyqe a po që na u ka drejtu të sërbisht, tha, a ka vdek, tha gazetari, ka shodhu i tha në ambasadën Arabisë në Turki. Për, a shë një qarë pyqe? Të më thonë, provokimi i pokë të gëtë. Kërkoj falë. Ai gazetari është dhe ka vde ka dhe në ambasadën e Arabisë, në Turki. Edhe i kom të drejtu, thë pëse kjo pytje në këtë situatë, këna pytë kështë. Tha jo, thë sonë e kom qenë, tha në stacion të trena në Fushkosovë, tha kërën kanë thirë prej atje, tha në kanë kalëzit që dhe ka vde kaj. Tha po në zbësër. Tha shë pëse aje në institucion, aje kina i përgjëtësi, në i funksion, të qka, qka. Tha jo, tha po në nga imron qështë. Edhe, e kemi një rupa, e kemi këtu i shpinë në kartonë, e kemi bisedu me to. Kolegën e të venishit, nuk për disa këta e kërami në ardo në po. Edhe të bisedu, ka shkuaj dhe të kuja për, tha, ministri tha, qëta është dhe pak dhe, tha, keni me prita të dherin, fund ministri në desë dhe. Edhe ka bëjt, është pa e është që është e unë, që na e vendosim. Dhe më dhona, të kemi qenë veç bimelja një, une dhe të venishit. Dhe më dhona, albreshim, fund edhe të venishit kanë qenë atë. Edhe u largu. Ka njësë me orë media tjera, ka njësë më doket pas taj ka orë dhe Index Online, ka orë Kljani, RTP-a ka orë Pat Mavonja, ta në morë pëmje, janë shku e në këthi prapë. Edhe një, ka morë një pëmje për distancës, unë këthi, unë për të regoj kërët në gjarë në që shka qenë. Gjithë shka, nuk për du me fajnë ndërru një atë butonë, për du me të regu situatën për kërët ajo që kom po aty, që kom dëgju aty. Edhe, kër jemi ndjerë aty dhe ka orë komendanti i një këforit Slovenë. Ka të mëtu me bisedu me ishkretarin e Lek Posavicit, që dherë atë ditë që këmë ditë e në nësekë,
se të sunkara shumë e me raportu preja. Ndej, unë kom fillu raportimin preja Breshin, thës, nga pjesa veriore, kur janë vendos barikade. Edhe, nuk e kanë përfil komandantin e Kfori Sloven, ka vazhdua e rrugën, ka ardhë prej brenda objektit ku është objektit komunës në Leposavis, ka ardhë komandanti i Kforit Hungares. Edhe ka ardhë përkthysi, pyetja që, ose ajo që ka thënë komandanti Sloven, që kemë mujtë me të gjurë, do më dhënë në gjurë anglisë, dhe ma ka përkthy, artani sa i bonë në një farë bashkëpunimi, që zdi ju në anglisht, një përkëthen të qka din, adin, më se din së bishtën përkëthemi të qka po flitët. Edhe artani më ka thënë që komandanti Kfori pëdhët ministri ka me dalë, edhe a i sigurone dalje, apo keni me silmu. Edhe ish kretari Leposavic, t'ju ka drejtune, mi me ofru me mikrofona, jonë edhe disa po mi ofru me mikrofona, edhe ka njës ish kretari Leposavic që ka po i ofrujnë siguri edhe garantojnë për sigurin e ti, në rrasë se Prishtina zyrtare nuk në qënë ma ministra dhe nuk në provokon situatën. Sepse ne jemi paqerujtë, ata brenda, e kështë të për njësin specialja, kushtë dhe që është brenda aty, ata jenë me onë, onë i susa oruzhim, onë mojda qëla puqe këtë nasë, mujnë me gjutë neve e fjallë tjera. Edhe ka thonë, ja ka njësë edhe tema tjera me diskutu, ne jemi pacurë, shek tuk s'ka onë, këtë jemi qytetarë, ne vështë për dojmë provokime dhe qato, e këmë bo gati me o të regu si cilët ati këllirë, se artone të regu i këtë që ka pëthër Kfori. Edhe i ka drejtu komandant të Kfori, tha pëse si një cikur t'ju në këtë situatë, tha se nuk jeni cikur, tha se ata brenda janë me onë, ata janë, dhe më donë përna ofrojnë pasigurim. Edhe okej në regu komandanti i Kfori Sloven, ka hi brenda, ka nejt një 5 minuta 10. Në qatë periud kohore, ne u afrujnë të qadra, sepse kamerman tone e përmiru të pajiset, fillojnë me rashi, edhe ato qadra që kanë vendosë vetë ata protestu të atë, edhe ne u vendosëm në ato qadra, rrëshën kam që me iru të pajiset, edhe në kolektirë gazetarë, sa me nejtë bashkë. Ashtë edhe video këtu, mujnë me o prezentu, ku e ka dhonë, do më dhonë e ka aprovu urdhërin ish kretari Leposavicit, që na me u largu për qadrës edhe me përfundu në shi. Në më nga provokator. Shini. Se më nga qatë për. Që kje është ish kretari Leposavicit. Aprovimi këtu, me ka poqë. E me e përdo, me së su. Qërë kretari. Komunikon, kretë ta kanë gjurë për në mërë. Qërë për në mërë. Në më bërë me këtë dërë, se këtë vendurë. Edhe, në atë moment, kërë e ka dhonë urdhëve, dëmëtën e ka aprovu, i dhonë tre personë dhe në kanë largu prej qatërës. Edhe në kanë bërë, hajtë sfinë atë një shumë. Këtë në shime dhe. Edhe, kolegja të nga gjimit, u vënë pak dhe së dojnë, ata e këshin pas përgatit 3-4 vezë, ata e këshin lanë në ato qadrë, edhe ka drejtu me fjollë pejorative. Ho që është jajtë, që i vjen në gjurë apo dënë në verë, por në tjetër kuptim. Edhe kolegja e këmë botë të rrëqo dhe ka rrë të rrëqo, kemi nëjtë në shimë. Kamë në manër që a ishin u afru në një qadrë tjetër, me i rrujt pajisët, që shiu, dim që në prish pajisët e kamerës, edhe aty, tret, edhe njerë kanë ardhë aty dhe në kanë dërgu. Sepse kur në lëmë në shi, ka orë një qytetarë sërë dhe në e ofronë më atë nena, qytetarë sërë, që garanto është pëntorë apo diqka. Edhe prej aty në kanë dërgu, po kam e monët fillu me ndajt pak në një qëshë. Edhe aty në lërgu në edhe. Ko e ponë ata që në lërgu në që kretë ata qytetarë që në lërgu për qadrës në kanë lënë neve qadrën. Në më dhonë kanë hitë kamermanat aty, edhe kanë fillur prej aty me njësë me marë pomi, aty ma nuk në prekin. Në atë moment kanë njësë me dojë komandanti i Kforit Hungares, edhe e kanë thirë ish kretarin e Leposavicit, aty nuk e di që kanë bisedu, sepse kanë thirë brenda rrethoja të objektit, kanë bisedu diçka për momentin kur ka dalë, edhe unë edhe gazetari i të vënishtë të kemi po,
me të kthy i shkretari Leposavic nuk a kry protestus dhe e u ka komentor dhe to ka sa mogot e ka shu që të fjole kom dhe që u edhe ka kry, edhe më një e ka vazhdu në pjesën tjetër ku shihet e kom edhe pomje ku shihet kjo që qitu ka vazhdu ku është tash edhe për to dhe të flasë për ish deputetin e ku vendi qitu ka vazhdu me orë kryetari i Leposavicin i shkretari i Leposavicin edhe aty e ka fost për Bolovjetin. Në moment, e kom edhe vidën, në moment kër ka njësë me dalë ministri, ministri po duke që këtu, që të është moment i këtu shiet ministri? Të rëpëra, ani, latë se na i kemë kita të banë, s'falime, bashkë visote me ka, s'falime. Unë të du vishë me po është kujtë, që që këtu ka fillu. Kjo është e para ku ka njësë, që është bomba që i të rëpë, për bolë kolegës edhe kamermanit të arbreshin për. Këtu është zonë jam që tiri kolegët më të rrje. Që është fotografia. Këtu ka njështë. Dhe më thonë, kur ka orë, kur ka fitur ministrën në automjet, në momentin që është njështë me dojë, ishë kretari i Leposaviqit, apo udritër. Këto atë thonë e përgjësit pëllot, e kome thonë edhe para gjukatës e para gjithë shkallë, momentin që ka njësë, ka vëtit, shok bomba atore të rritur në tretjën gazetare. Që me në neutralizu, mësë me mujtë me morë asë një pomje. Por ne, si që të të kolegja, a ditë ju me këshirën tonë, po kemi të regu diçka që e të profesionin, se kemi bërë për asë tonë, veç si që në kam su profesionin. Edhe nuk kemi ndojnë, kemi vazhdu me u tërhje, ka dollë e ka njëkë ushtarë të këforit hungarës, gjithmonë për përmeni hungarës, jo ushtarë të këforit, e ka tërjekë atë rrethojen, me atë ju rrugën ministrë. Atje kanë fillu qytetarë cërë me jekë një rrethojë që është edhe në pjesën tjetër, të ajo kafja aty ku është, me jekë që mjallë mundësu me kalutë, por edhe me sulmu. Ata e kanë leju me kalutë, por edhe me sulmu. Edhe ka një se kanë gju automjetën e ministrë. Qatë shumë e kanë gjuhu, së nuk e diqysh, veç nëse është shumë i blindumë, se diqysh së fi. Shumë. Jo, njënë momentin o nëllë aty për me marë, pasaj ka mund është gaz e shoferi ministrit, e kanë po që s'po bëhet kur gjuhë, aty s'pi bëjmë kur gjuhë. Slav Kosimic, ishë deputet kolegi juve, ka dhanë urdër, ata e këmë të gjuhu me veç një. Urdër të në media ma. Që të gjuhën shqivit bjenë më shonë në media. Edhe ma atë nuk ka posë kërë faram mjetë, po në thonë në gjuhën fetare, nuk ka posë kërë gjuhën kërësim në dajnere. Që po e la dhe pak dhe në fondë dhe gjuhën si kërësasin gurë. Ma nga të rikë të rikë të rikë të rikë. Po. Që? Këtu më ka nëllë pomja, është më ka dhërdit në kratë. Edhe më ka ra dhe telefoni, ka qenë kolegët, më ka ra telefoni në to. Edhe kom tentu edhe një me i, për fatë nuk më ka dhërdit mu, veç për këm po kolegën qëtërimen në to. Edhe ju më afru, ju më këthy, një adhan dore me një mu, më ka dhe vetë një tjetër në kratë, dhe aty tani ma jam rëzumë, dhe këm pasë. Që bo, për fat kemi arrit me i dheri në një distancë ofër 50 metra me njësin speciale. Edhe aty, ju këmë drejtu, aty një këmë bëha, thashtë dojnë me në një, edhe kolega sot pas ka dojnë në teren që përvizoj shumë leun, që dhe gjuhë që e thire dhe kolegja vete, duka gjimit e thire që ta kemi mendu që e morën pen, e morën pen se nuk e kemi bëha asë një tjetët. Edhe i kom një mund kolegës, e kom duha, e kom vetë, e kom mirë, a je mirë, më ka vohë po, ti edhe onë që atë e kom marrë edhe një goditje tjetër, edhe kërë e kom po njësin speciale, e kom drejtu, thash, a keni zotë, a mëni me në një fukuzet, dhe rrë avy. Edhe, dhe në fund,
folur me, me kry gjithçka se nuk kam të lëru kur. Edhe i kom të policit, ja kom thashe kanë marrë kamermanin, edukazhinin, ta mundin me shku me intervenit. Më ka po që të sojnë mrena për 5 minuta kena me shku me marrë. Fati ty në kërë kanë po, edhe ata djenë për mu sot djenë heroj ma shumë se gjithë kërë që ka po. Edhe për fatë kanë drejtu me shiku që apë ndohë, kërë kanë po një sinë specialin të rjetë. Sëpse atit ka qenë e planifikume. Edhe arrova dhe në fillim aty. Ky Slavko Simić, pare se me dojë ministri, i vinë 3 djenë. Edhe për ma bënë artoni, tha kolegë, tha, më nëshë mu afrut, edhe shme këshu që apëndodhë atin, ju kanë afrut 3 djenë. Edhe në momentin ju po kështë po marrë do pomi, hem pomi tjera, po marrë fodoj, po mi, ata 3 djenë dhe kanë bëjë ima ma orushi, edhe. Edhe Slavko Simić, edhe bo me dojë shtu, kështë qëtë atë njënë për momentin. Edhe bo me dojë. Edhe më të rjetë të thashë, vallohen me këmë fyra atoni, thashë artan, thashë, këtë të që ka dhe onë, thashë, kujtë, të të me pasë shumë kujtës më të rjetë. Pas taj kamermani i të venishit, nga po kolega, më në me këshirë ju për mas, nga po këshirë më për para, bile të dimë që ka pëndohë dhe në një tjetër. Edhe kemi të rjetë. A ty të pas taj, nga ka thimin si a speciale, mi him mrena, kemi marë, si që ta kolega, trajtimin, respektin, matë madhë që kam mujtë me po, jëmë mundu që s'ka unë një nuk e kom po, asë dorin që e kom plendu me. Sepse kërë shisha që bërë dhe lërë, është kinda pu kolegja zharkë dhe nuk mujtë apur që Dorentina Angër, Guri, në kry, për shprejnë ashtu me fjallë bashkë asë standart, asë kushtë, për du me të regu që atë ditë, së më më interesant se e merë kërkush, një politika e keni punë tonë e juve, që ka bëni atje se e bëni, mirë po fjallë e lirë, nuk, zon, nuk e ka cenu asë kush. Tu e këm edhe fotëm kër kolegu shijet, kolegu gazetarë, sër me mikrofonë, ofër Slavko Simićit. Ky nuk ka qenë, adit mediat musulmu, adit kanë qenë veç mediat pëse nga shqiptare, që jam të krejtë, nuk rrishin me neve. A qitat njëjtit kanë orë në kuven, kanë raportu, edhe kafe besojnë me kemi qitë, se lemon për këthimet në gjuën shqipe që ja kemi bërë, kurse kanë kuptu, që ka në gjuën sërbe, kurse kanë kuptu. Adit, në ka shpëtu Zotit edhe në ka shpëtu në fund kër ka dalë njësia specialit. Se atë dit nuk e di, por unë jam kretë të e po atot, kretë që ka i kom të gjuhë, atë dit ka qenë në planifikume. Pse ata, unë e ndërlidhe, kër i ka thonë, kemi armatin. Ata ishtë kishin në planifikume i brenda, kër në kanë po gazetarëve që kemi njësë me orë, e kanë di që e vërtet e kom e dalë për botë. Edhe ata, normal, pasaj kemi qenë sëmi, ose caki sëmit ndaj të një. Unë e ka që kisha, nëse keni përgjë, unë e përëm. Po, falindejet, Pjarat, po vazhdojmë një herë me... Pasaj përpite shumë në tonë, se kam dhe vëderës. Pjarën e ka... Laura. Po, Laura Kërru dhe indeksën lajtë. Përshëndetje të mërë që fajnë tjetë për tezën, shumë e një që janë ndodhëm të shpanaj, dhe shumë e gjithë të një kësështë që po isho kodjetë këto, dhe shumë krenare për punën në tjena, shërëm të shpejt të dërën tjenës që më qështë të shumë e një dhe, dhe jem fjallë pak, sepse kodjetë besoj që i kanë thënë të gjitha, dhe të ndua një gjitha, për i gjoj bagë e pamë herët, edhe të rrati që sudni ka qenë ka ndodh pas daljes e ministrit të rastiqin nga objetit të punimës e Gjetu Saliqit. Sudni ka qenë, posa ka hyrë ministrit rastiqin në veturën e ti, ne i goditur me shok bomb, ona e deshte kam edhe në video. Jo, thrashin fëllim e kanë qenë shok bomb, po, me në me operizu, me në më në shok. Po, da, e kanë. Ne realisht në studiku në agjanin këtëmis ditën me optim drejt Gjetu Saliqit. Kemi shku shumë vonë, mui me thamë të minuta në para se me ndohë i gjithë incidenti. E gjithë doja ka ndohë shumë shpejt për shkakt edhe të gjendjes për kujtohet ato momente, gjendja në stabilizohet, por si që tha dhe njera, duhet përpjekje maksimalin nga institucionet e Kosovës për të ofruar siguri gazetarëve dhe
për të mundësuar një teren të sigurt për punën tonë. Faleminderit. Faleminderit shumë, Mira Ula. Kush e ka kjo? Përshëndetje, dërëndim të falë... Dibrani Strivi. Jo, unë jam Dirdon Lozani, gazetar për edukacionin, Dibrani Strivi nuk është prezent. Gazetarja dërëndim të falë që cila ka qenë lënduar për arsye personale, nuk ka mundë me qenë prezent e këtu. Kamermani Leonard Berisha, i cili besa e gnipa një video, është personin cili kërkan linë prej këforit atë afro objektit të komunës së Leposavicit. Të njëjtit për pas disa gjëndime të vogla trupore, fatmirësisht nuk kanë diçka serioze. Unë raportaj për çdo ditë, kemi qenë prej esuneve me gurë, me vezë, me gazë vetësjas, ne janë demolu veturat, fatmirësisht nuk kanë gjëndime. Ka plët vlazetarë që janë prapa mi e kamerman, teknik, shofer, cëtë janë sëllimun, po fatmirësisht nuk kanë gjëndime. Po më dona me qenë të sama i shkurt, nuk kam qenë prezent atë ditë, po kam qenë diku tjetër, po aty fatmirësisht kemi shpëtu. Se përket sigurisë gazetarëve, këfori nuk kalon dilim se e kujtë është përgjithësia. Edhe si gazetarë ndoshta këtë qenë kritik pak ma shumë se që duhet ndaj këforit, po këfori përmes një përgjigje ka qarësu se policisë së Kosovës i takon përgjithësia se përket rendit dhe ligjit në gjithë territorin e Kosovës, pra tash nuk ka dilema që jo përgjithësi temi, po detyrë këforit është që ti mbroj gazetarët. Prej asë ditë që ka marë, ka dhe përgjigje këfori janë 3 ose 4 ditë, nuk është që kemi pandë një revizje që shije në teren. Unë mendoj që ide që një ose 2 polis të njësi sfit në ruajnjeve gazetarve, mendoj që është imazhi keq edhe për mediat, edhe për policinë, po besoj që nuk e pasqyron edhe një gjendje reale atje, pasi që mediat nuk besoj që duhet truhen nga policia Kosovës. Policisë Kosovës i takon të bëj punën që ka bërë deri tash, po të arrestoj personat të cilët qëndrojnë prapa asunjëve, me gjithat, mendoj që nuk është që edhe po i bëjmë mirë këti procesi duke bëjë një farë lojë show, duke publiku fotografit e sëllëmuzme, pasi që në komunat veriore një po portretizoni si media të qeverisës, të pushtetit ose kujta. Duhet kemi parasysh se jemi shumica medjave sëllëmune jenë nga Prishtina. Interese jo në sigurisht është interesi mbrojtja, interese nacional, po ne nuk përpasojnë asë një parti politike, ne jemi atje për pasë qëvut vërtetën. Edhe përmendoj që për mes punës tonë i kishim bërë një kundër propagandë e cila zhvillohet në ato komunat duke na po njëve si media pushtetit, si media shqiptare. Se përket kritikave ndaj gazetarëve, kolegëve serbë, unë pajtohëm që shumicin e rasteve ata janë brenda turmës. Në gjithatë në bisedat që kanë prapa kamerave, ata shumica tregojnë se edhe janë të friksuar, edhe janë të kërcënuar nga bandat atje, pra kolegëve serbë ndoshta nuk bënd me krasu prezencën e tyre në Prishtinë dhe sjelljen e mirë që bënd ndaj tyre, pasi që ata janë në situatë krejt tjetër dhe fatmirësisht në mediat këtu në Prishtinë nuk përcënohemi prej askujt tjetër. Mendoj që nuk është kritik ndaj juve, po është mirë që të mos portretizohemi si media shqiptare, pasi që ne tentojmë të jemi neutral. Kjo është të tepër. Kjo nuk është qëllimin me kolegun, po vazhdimisht atë portretizohemi si media të qeverisë ose diku tjetër dhe kjo nxit edhe protestues që kanë me rastin. Nuk është qëllimi im, po nuk po reagim. Ai është i ftuar prej kuvendit, nuk po mëse tash. Kjo është ajo që përcjellova më pas. Mirë. Ju faleminderit. Faleminderit. Dikur tjetër, dhe në gjoni, ose përshurën nëse prej të putem për kjene... Dhe një pytje ose dhe një koment, pas të e përpërgjigje shumë i qyshë vërdën po. Filemisht, pja kalet pjallën në kretarit komisionit, Isak Shabonit, pas të e ka këtu një azi Isak për deputetit. Përshëndetje për gjithë. Sporën për shvizej rastin që përgëzaj për punën që jeni të kërë, sidomos kur jemi të njëftuar për rëzikshmërim, në sfar kushte, keni punuar dhe jeni duke punuar. Për këtë unë mund të them vetëm i lutë. Fatmirësisht, nuk kemi humbje jetë, edhe pëse disa herë keni qenë cak, apo ekspozim i bandave kriminalë në dhejnë. Misioni juaj është kësnek, ajo për Shqipëtër. Në visantë i keni dëshmuar gjatë raportimet në pjesë e ndërjore. Dëshmite juaja
mund të sillen kriminalet para gjysmës, para drejtësisë. Prandaj edhe ju ju shohin si dëshmitar që mund të nesër me kohë dhe do të jeni me siguri që ata kriminalet të dalin para drejtësisë. Se sa keni mbrojtje, unë e dëgjova nga ju, sidomos nga gjatë raportimit, është po, nuk keni pas mbrojtje të mjaftueshme. Për kundër si në disa raste thatë që ajo siguria më rëna sa sigur policijës, më do që ke shumë e vogër e sigurisë normale atu nëse s'keni siguri ku keni. Për cila i ujë, dhere të spitalja po më jafërt, edhe jo ka qenë, mirë është që është bërë. Po bi gjithave nuk po shë rastin të dëgjoj nga jo se a ka mjaftu ajo siguri, se më siguri nuk ka mjaftu, dhe sa keni posë edhe pasuja, me lëndime më rëzëkshmëri tjetës. Dëshira jam është me ditë edhe na si komision, që ka mu i dhëmë kontribut, që nesta me i mështetë. Edhe jemi të interesu më shumë me ditë se sa keni mështetje nga kompania, apo nga televizionet, apo me dhjume të kompënani, sa keni mështetje. Sa keni pasë po frem shëndetësor të institucionet publike. Për rëzikshmërin, po më interesan, a keni diçka për rëzikshmërin. Në atim që policia nuk ka diçka veçan të kompenzim për rëzikshmërin. Ju, a keni për rëzikshmërin. Besoj që ju gjithë të dini që në periudën të treve i qare tash dikur nëse zgaboj jo 1100 rast në sunë ndaj gazetarve. Përndaj kjo është shqetsuse, sidomos kjo pjesë e fundit që tash është të mbush një numër shumë i malë që po të ndohet që edhe raportimi drejtë më komandohet. Kështu që dëshirë jam është me di pak i nafë si komision, qëka më në ofrojmë, sa keni mështetjen edhe nga institucionet shtetërore, normal që nafë si komision do të kërkojmë nga institucionet të shudzun të qëta mësit apo kapacitetet të më imbrojtë. Une e por zonjën e njera që ta me se sa të morëm një jelja kanë të plumë dhe një asë një pelmetë, me të vërtit me automatisht kërkon një diçka që te atë një mëndimin e parë që jenë të të luftës. Mirë për dhëtë me gjithë forma për mjë bërë. Atë duhet më asë punë. Unë e di që nëse moment që ju me jëshurë me që asë i kanë mëndu dërsta që jenë një dërgavere shtetërore, apo të sigurisë, apo këtë asë ka, dhe më nuk jenë gjithësu si gazetarë. Se po t'ishtë si gazetarë, dhe t'kishtë jetë brujtër dhe t'ishtë ma e letë që me bindë që si të mos më marë masa. Mirë po pëjtëm që ju raportimi juj është ajo dëshmija me mirë që nesa që ata kriminelë kanë me orë paradrejsisë. Pra ndaj, rëzikshmëria është sparit e ju, se normal, ku pësudnohën edhe organet tonë atë policisë me uniforma, me orë, këtë thëtë që të ta po bëhë cilë me jënë të juve që s'keni kur fanë brojtje. Pra ndaj, shira jam e është me ndëgju, a keni sigurit mjaftushme, si të mos për institucionet e shtetërora, a keni mështetjet mjaftushme të sigurime shëndetësore nga kompanit ku punani ju, a keni mështetjet me di shfa po nga punani, për në përësëm me na mjeftu u qërsisht. Përëndri, deputeti Shavoni, pjallën një akarej tani deputetit Njazej Soku, për përgjigje shumë në fund, për dhe që ka për deputet, bazë deputet Njazej Soku. Falemderit dhe ndëruar kretarë, të ndëruar gazetarë së më nërmanë, Ledja, të ndëruar kolegë. Ne ndëgjuam edhe kënë djej me juve atë ditë, përse me vërtetit ditë e ranë, po ndërrujmë shërën në kësa më të fatë, përse në sëtatër shtirë, dhe mësë për juve që i në qënë nga pjesë, dhe në përmjet juve është palosër e vërtita, që ka pëndohë në vejëqë. Pra, dita brande ka qenë ditë që jeni shumë medjat nga grupët kriminale fashisë në vejrën të Kosovës. Dhe këta du të në botë qartë, gjithë të cili për njëve, atë e kena të baj me grupët kriminale fashisë të temë, që sëllmohet edhe shtetë jo, po sëllmohet edhe medjat. Medjat, që jo që kene raportu atje, e që gësoj që jeni ju njëri e vërteta e verit që ka pëndohë. Edhe du të me shpallohë sa ma mirë, e kuptojmë që do atë në gjendën që një që nuk keni siguri, por keni parasimë që shteti jo nështu përbalë për me përshtu lishmeri edhe sërën e dhe pjesë. Pra, kena të bajnë me grupe kriminale fashiste. Po, në pojtona, në është gazetarë që ta në Europëna cilësojnë, se mediat qeverisë, po nuk keni mediat, ajtë që e ty njërë se shqiptarës.
media shqiptare dhe të mbar. Se ai kur thot ato grupe kriminale plasin që ajo pjesë është e tyre, është e Serbisë. E kjo është vrani jonë, kjo është shteti jonë, policia jonë, pra atë duhet mi falendru jashtëzakonisht shumë që janë vazhdo të jenë të ushtrojnë sonoritetin në atë pjesë pavarësisht se çka flitet, se si flitet. Ato e kanë obligim kushtetues, e ligjor, për me qenë në atë pjesë. Dhe pra atë duhet me qenë në atë pjesë policia jonë një kod gjatë dhe të taman në vijet të lishmeria në atë pjesë. Pra shumë se kina të bajme kriminel, grupe të organizume, edhe si që ta edhe kolegës gazetari si dhe Beorati, që në të i këna pa dhe një ishtë deputet së lavë kësimi. Ashtë një i këna një ishtë deputet që jep unën misë mu gazetarë, gazetarë ta, gazetarë që janë shqiptarë. E jo gazetarë tjerë që janë me dhjumë tjera. Mesoj që kitë që një fokusit të në është që të me ndalë, fjallë në lirë në pjesë, mësë me pasë pamje, e mandej ato me vazhdu, ato grupe kriminale, ato fashista, që janë të organizum, të urnum prej Serbijës nga presidenti i tërë. Për atë, ju në kërajaj edhe jena me juve, e kuptojmë gjendin, në shumila me qëna gjithë, po atë me juve, sa po kujzor, që mi ofru sa do pak sigurit nga pjesë. Për asy se, kene për asysh, shtetë jonë është të përbog me kriminel nga pjesë. Edhe policia jonë janë të përbog nga ato kriminel fashista, që kene po dhe rastin e punit, edhe se kena të baje edhe me një shtetë kriminal, që është Serbia, që ka orë edhe ka kidnapu polisë tonë në teritorë Kosovës. Edhe kjo duhet me, përse që është të bërë sa ma shumë e modhe, që dhe po edhe të ujtë e dinë sa këtë parë, po është mos rrëtëmi të dhe s'pojë të rëkojnë të vërtej të sakë që ka ndohë në ato polisë, që ato kanë janë kanorë, janë kidnapu në venit të Kosovës. Dhe për atë ju përzoj edhe ndjej me juve. Në vërdet ka qenë stop e vështirë për juve, familjet e juve e kërtojnë, po është edhe profesion ju, është kur ka dhe kësi rëthone, me qenë aty me të regu lojnë si është edhe me shpallusë të vërdetën për atë pjesë që këndonë. Kosovë dhe njerë përgjëzoj edhe bashkëdhjemi edhe urojmë shërim sa më të parë për gjithë juve që këtë një qenë pjesë, se me vërdet ka qenë edhe traumë për juve, një për një pjesë nga që edhe gjërat vakuabjetër e dinë edhe luftën Kosovës, si ka ndohet, po të shfaqë jonë që edhe mas sa vitën, mas luftës, na përbohemi me kësi kriminelle që kanë edhe luftë, beshe që në qatë pjesë janë, që edhe kanë vrarë shqiptarë, e janë të maskumë, e që përmendë dhe këtë është rëzikë i madhë, edhe edhe për juve që ka dhëtarë, për edhe për policinë e Kosovës, që janë të shtru lishmerinë dhe sovranitetin e vanit tokë. Dhe njerë ju përbëzoj për bunën dhe më bashkëgje me gjithë juve dhe rinë që një familje të juve që kam dhe përpet kam përgjithu një shënë një shëpë kur kam po asistate si ka qenë ajet. Ndjerë deputeti Isoko, fjallën me ka kërku deputeti Agim Beliu. Falemderit kërgjëtore e komisionit, për shëndetje për gjithë, të ndrejtëm unë personalisht, po edhe gjithë ne, që kemi qenë duke përsilë si po atë ndëveri, kemi qenë prendosur, po dhe kemi pa pomje të tima për jetën e ju, për shëndetën e juj, sepse me vërtit ka qenë në rrezik, dhe së të duhet jemi të lumë të gjithë që jemi bashkë ju me njësor në ndime edhe trupore, por edhe në ndime tjera, sepse gjatë fjallës kolegu të uri, unë e vrejta që ma shumë i dhomin dhe gjera tjera që këj ka përjetu i ka ndëgju, se sa më është ta që e ko krahun e dëmëtur, e ajo kalon, përse atë që ndëgjohën e gjuhë e urrejtjes e tjera, dhe më thonë, janë ma të rëma që duhet bashkërisht t'i kapërcej. Një në këtë seon dëgjimore, është mirë të arrim sa ma shumë të kemi një pasqyrim të vërtetës e qëka ka ndohë atje,
edhe bashkarisht të ti kontribuojmë edhe javëshkërinë, edhe informimit të drejt, po t'i kushtojmë rëndësi edhe jetës së juaj, sa ajo është më e mora nga njëherë se sa disa gjëra tjera. Fatkeqësisht, në bazë të raportimit që ju e dhatë, po shifet që ju nuk keni qenë sa duhet të ankohetur, edhe më më intereson tash ma konkretisht a di se ju keni qenë të informuar për vizitën e ministrit atje, edhe keni qenë të përfuar një përcjellje për vizitën e ministrit. Në ato ngjarje, përveç jush si gazetar të medjave shqiptare, ata e qenë dhe gazetar të bashkëmiru, edhe a kapsu edhe në një gazetar tjetër të raportet në shpiju në mjë servitive, edhe me nëjë që nëse kemë sërgjigje dhe arrimë, me marë përgjigje në disa pytje dhe qështje dhe dilema që vërë dhe mështruan atëhere, besoj që kur ka në gjarje të tila dhe rastë të tila, herë dhe tjera, mundin e me qenë bashkarisht më të përgatitur, edhe ju mundin me qenë më të sigurt e më të mundur me pasqyrue në gjarje sa më reale. Unë në vërtet, në që po thëmë, që pëse në rastë të tila nga njëra, të në në fjallë të kuazije, po ju përgëzoj për punën, për vazimin që e kemi të rëvurë, sepse ato pamje që i kemi pa nga ka sëmëmove një dhe në ato momente ashtë të rëmëna kemi arritë dhe pajisjet me i bojte, me marë pamje, me pasëshruhe, edhe për mua me të vërtet i një heroj të fjallës i dhe të rëmës që e kemi bo, edhe për mua, të vetëmit fituës edhe pse me lëndime, me thyrje e me lëndime, në ato nxarje, në ato të razira, jeni jo si gazetarë. Nuk është asë organet e sigurisë, asë ministrat që vinë atje me po vizita, asë ata që kanë hy atje e porrin të barikaduar, nuk janë ata fituësit, fituësit e vërtetën e ju që keni arritë, edhe me na informuar neve, po në onën tjetër edhe me nëzirë ftyrën e vërtet të atyre që përbojnë transirat të dhëmshme e përmonohen me i kamufluë si transira për mbrojtje të drejtave e politike e tjera e tjera që dhe më thonë nuk janë të vërteta që ka gjona të të kombinuar. Pra dhe në erë jam shumë i dhëmë të rrra parë që po ju shuaftu, me të sa gëndime, po ato përgjojnë, me rëndësirë që ju kemi këtu, dhe ju vërëj shëndet e punë bare, që jetë të njësa ma gjatët, po në njësa ma mirë për vendin tonë. Faleminderit. Faleminderit dhe përtiti dhe ju, tani fjallën e kote përtiti dhe Sim Muzashi. Faleminderit për fjallën e vërëtarë, për shëndetje dhe për ju të dërëmë gazetarë, kontorët medja, kamerman, kolegë deputet, monitoruës, qëfën nga medja, qëfën nga qëshëria civile. Në këtë takim të sëqën, se anë të gjimorë në ju, vërtet, ku anë djejme, ku bashkë në djejme ju, për krejtë nëndimet që ju i keni pësu qoftë fizikisht, qoftë emocionalisht, dhe ndihem trenar me punën e juve dhe jemi prapa jush në qëfar do sfide për tijlë në një cilat ju i kemi dhonë fjallës lirë demokracis i kemi dhonë leta. Përtet, situata si kjo kur Republika sulmohet nga agresioni sërb, i shtetit sërb përmes edhe milicisë fashiste, mendoj që ne të gjithë duhet të bëhemi bashkë, ne si politikë pozitë e opozitë,
por edhe se cili qytetar në misionin e çfarë do profesioni që ka, e sidomos misioni i medjave duke qenë një pushtet i veçantë, është shumë e rëndësishme këto situata, që ta nxjerrni vërtetën e plot, ashtu siç keni vepruar edhe me këtë rast. Ne edhe mund të tumbojmë njëri tjetrin duke ne si politikë, por asë si kjo nuk ishtë dash më shfridzu rasti në një seancë dëgjimore, kur jemi duke i ndëgju rrimjet, halët, vështirësi që ju i keni pas, të caktojmë se kush është fitues në këtë situatë, sepse fitues dalim, veç nëse dalim fitues gjithë bashkë. Asë duke i qujtë policinë tonë, si janë duke kryjë detyren e vetë, si të barikaduar mrena institucionëm, si që qujtëm nga kolegu Veliu, as duke e shëndruar gjithë shka në lirë financiare, si kur të jemi mercenar të paras për gjithë shka. T'ju pyesin për paga që ju merëni, për sigurin, që ju kënë, sepse nuk është qështja e pagave, nuk është qështje financiare kjo, nuk paguhet me kurgja e që ju e bëni atje. O qka duhet bëhemi gjithë bashkë, ta bëjmë punën ashtu si që ju e bëtë, edhe një politika pjesën tjetër që kanë të kapën, duke qenë se jemi të emocionumë edhe nga situatën që ju e këni pasë, ndoshta fjallë jenë pakta me shprej, atë mështetje dhe dashamirësin që kemi për ju. Kështu që ju urojmë shërim gjithë ju që e një të lënduar, e pun të marë sigurisht në mështetjen e shtetit tonë i cili në këtë situatë është duke ju nënshtu një agresioni të shtetit që udhëheqet nga despoti Vučić atje, nga autokrati Vučić i cili dërgën edhe milicinë e vetë fashiste për mes grupeve caktume që t'ju sulmojnë. Ju në dëshmi të juaj ato, nëse mund t'i quajmë dëshmi, e të reguat fjarë që si ata janë të organizuar. Ju nuk ju ka sulmu qytetari sërbë ati, ju kanë sulmuar grupet e organizuara. Dhe kjo është e rëndësishme për ne, sa sikur që është shumë e rëndësishme që një ishtë deputet, sikur Slav Kosimić, jetë urdër që të goditën media. Apo një ishtë kryetar jetë urdën që të goditët makina e ministrit, i cili ashtu ka plëtsisht të drejt që të vizitoj një komun, ose cilin do komun në cilin do cep të Republikës. Republika është një dhe pandashme, ka sovranitet plot i cili po sulmohet dhe po cenuhet nga një shtet agresor. Kjo është e përbashta e se cilin dhe vështetimi se cilin që kishë dashë me qenë. Ju përgëzoj për gjithë që ka me një po. Përndi e deputetit në dosje, kush tjetër për deputetve, a edhe në pjollën? Si duhet jo, nëse por, nëse të ndikosh prej gazetarëve dhe njëherë për një koment ose përgjigje, do e ka kërku fjallën dhe Aura Kerulli. Por, në gjithje me pyetjen e deputetit Shabani që pyetje në gjithje me mështetjen së kompanisë dhe institucionet qytetore, besoj që mështetja e institucionet qytetore të Kosovës dhe ajo e kompanisë valojnë shumë nga njëra tjetra, dhe nuk duhet asësi të ndikohen si njëra tjetra. Zë më thonë, mështetja legjëbetet, mështetja institucionet dhe legjëbetet në tek institucionet e Kosovës. Mështetja kompanisë legjëbetet Gjo që pjesha me të mantus, nuk është e vërdet në gjithë të duhe. Policia Kosovës në rastërimu brenda objekte, ku në të komunal, së po shku në fuë në vretarë. Kjo është në të shmina, ku shimin të në fuë të zetarë. Aha, dhe ka fuë të brenda, policia, po më duke pak e pa nevojshme mu ataku policia në këtë formë, që të pozitës, a mua pozitës. Një një këtë më të më fazitë, dhe një si media, si gazetarë, që mos të asurmojmë qëtetin tonë.
kotu, është pyetje qeveria apo falëre dar. Ajo është. Po besoj. Faleminderit për ndërmuar Bajiri. Ai ka kërkuar dhe gazetari Flora Saliu, ja. Unë ju kërkoj falje, s'pari kretar, pasaj deputet vetë që shova, po pa drejtësimi, kur njëtë s'ko mujtë me duru edhe s'ko me duru. E mu ardhë me më thonë, pa qenë gjare, pa e dit të heqë. Po nëse keni ndarje, nëse keni urlejtë ndaj me, vazhdojnë, s'ka problem. E kom fjallin për kolegë gazetarë. Nuk ka problem dhe në qumnim, kanë qujtë deputet gazetari për DPS. Kanë qujtë i LDPS, gjdo lëj, i Ramu Sharagine. Kom vazhdu, kom qëndru dhe kom me qëndru. Po ju betohen, vota është më shëtë. Asë njerë, levizën vetë vendosë se kom vëtu. Nuk e kom vëtu. E nëse nuk do një lukë, jo jo, po du me dojnë aty se në etiketoj mediat pushtetit. Unë e kom bërë këto, sepse unë po du me thonë që aty jenë asë të mund pësemi gazetarë shqiptarë, asë pësemi ofër të Ramushit, asë ofër ati. E nëse dikush nuk ka qenë aty edhe vjen këto e merë përgjësim, edhe Albani nuk ka qenë, po shumë kretë diska tjetër, tha. Une, një herë e ka bërë, ta është një qytetarë, kërkoj falje, se atjetë qytetarë nuk në sulmojnë. Atje mu më ka ndonë, ka hymë në dyqanë. Më kom hymë në dyqanë edhe në ashtë atë s'ma ka pagu. Kom që në ashtë nuk jënë edhe për publikun, me i të gjuhë, kom edhe iniciale që më ka ndonë qytetarë sërba atje, të i kërku qeverisë, opozitës, me shku mja u pastru terenin atje. Më ka thonë një qytetare, kret lagën, qaj këm pas, as një më nuk e një. Kret më ka nërë për të të gajtë. Ato nuk i përmenda, unë e përmenda në gjarin, që shka ndodhë. Nëse s'po bëj ka me tregu pëse kolleg gazetar ka nejtë këtu, atër qka kena me bëna tjetër? Ne jemi gazetarë që fjallës lirë. Fjalla lirë, e tha deputeti i LDK-s. Kur që nuk kjo është dhinda? As kjo, këm përjetu edhe tjera. Kam qenë edhe në protesta tjera. Mu po më vranë se si politika jep urdhër me usulmu media fjalla lirë në Republikën e Kosovës, nëse ju politika atini që ne atje zbën me shku, na tregone, na nuk shkojmë. Nuk kemi raportu as prej Zemunit, as prej Aleksinësit, as prej Beogradit, prej teritorit Republikës Kosovës dhe fjallin e lirë. Ne kemi raportu edhe kur ka provoku në ajo policia, protestus kemi thonë provokoj. Fjallin e lirë. O me dhim, mja, o të kura, do, ko me egzistu këtu. E nëse kolegëve tjerë, ju me lënë kjo që e thonë, atër le të mojnë përgjësit për vete. Mediat, mujnë me qenë ndame, mujnë me qenë, po jo mi të etiketu njështë, mediat për shtetit, po identifikojnë, për shtetit, po identifikojnë. Po s'ko një dhe s'është interes nacional, edhe nëse me identifikojnë. Atje është që është e nacionale, atje po vuni popull sërbë. Prej bondat kriminale e kush po e organizon, u po e urdhëri deputetit. Mu në kom halën për qytetarët atje. Nuk e kom halën asë një sija speciale që në Tarmatosën, asë këfori që është i thirë për njësën patësore dhe në lënë në balët atje. Mu më dhimen kjo kolege kërë e kom pa ftyrën në tokë. Më dhimen kolegeja që së më gjë me bo kërgjërë, Dorentina. Ata më dhimen. Asë vetja, asë më dhimen të bardi se është mashkull, asë leo, asë kusht jetë, është jemi mashkull, e përjetojnë në qishë. Po veç me pas, mos me pas e Rahmet, edhe në kolege, kjo është e papranushme. Edhe ollë, s'ku me leju, i vetëm, dheri fut, për ju thopë tu, edhe këti ju kolegët edhe krejtëve. E kom luftu dheri tajtë. E kom pas edhe në ndërskomës atjera, kjo është e pak. Edhe shumë nalë, edhe s'ku me nalë. Por një për e thëmë, ju politika për një që ka doni. Liria atje, siguria këtë dhëtë me në ofru, nëse jo, siguria atër t'i kushtu të me në ofru, nëse është nda ajo pjesë, në të regoni, në nuk shkojmë atje me raportu. Kemi prej gjithkojt me raportu. Faminderit, e kërkve falje që ngritë atone. Mire, më po që kolego e ka kërpu shkurt, nësa për shkarem, po mësë shkëm replika që dhe njën prej... Në asë një form, asë njën nga fjallë të mi, asë nuk ishte replika, asë kritik ndaj kolego, dhe vëllë se ishëm për punën, dhe më ndë që është keç kuptim se nuk kam kërgjo me pjoratën personalja, vëllërse si gazetare, njësë fundëmi nuk ka të doj asë gjënë në raport me të, është që nëse ke kesh kuptu diçka të vej shumë pakje, nuk është raport me të kërgjën. E përse ratë guve në qato që e thashune, nuk po mujnë një... Njërë, mene mësta ka e në fikë, falimderit e dhe njërë, e ka kërkullë një shkurt Venera Gjurgjaj. Po besoj që po të kemi mirë kuptim me ju i deputet në shkak dhënies emocionale të Cecilit Venere këtu, përfshin Floratin.
Dashka me përgjith që deputetit Isaku, i cili pyeti për shtjetër është rëndu. Na, të tonë për vete personalisht, marë përgjithsi veç për atë vedo të sërën e kam rime siguru, dhe asë për asë në tjetë gjë. Ajo është pasqyra ime, ajo është arma ime, cila është pa bodhëshëm dhe sëj, në është ta përgjithë dhe më të epër, por më njafton, ajo pun kam atë argument. Se gjithmonë punën për krejt karrierën e kam bo me atë argument. Asë njëherë nuk kam shtu për teja saj që kam bërë me siguru. Edhe me juve deputet, kur kemi pas rast të bëjmë intervista, përfshit gjithë dhe këtu, jam përgjës gjithmonë që siguroj një mesaj të shkruar, ose një ton në mënyrë që të jam i sigur për atë që do të atëm, sepse ajo është puna që është konsiderote e profesionale, cilën e kemi mësuar në shkollë dhe në praktikë. Deputetit Shabani, i cili bëri pyetje rreth asaj se çka mund të bëjmë si deputet, gjithmonë është mirë që të merren masa paraprakisht, tashmë edhe çka ndodh në situatë, të cilën uroj në shpirt që kur më mos kemi diçka të tillë në asnjë rrethon, në asnjë rast, asnjëri prej nesh, kështu që jemi edhe të tjerët që nuk jemi këtu. Mirë është që të konsiderohen, të konsultohen, gjenit një të vëmës, kryon ligje, uzime administrative, regulore dhe të shka tjetër. Pra e keni mundësin të përkani, të punani pa i marë, sepse ne nuk konsideroj që jam kompetente i të japë të rekomandime, unë kujdesa që t'japë pasqyrime, ashtu si që jam kujdes, dhe risot për nësë cilën herë. Mirë po mirë është që të keni një roj, ndërsta të vazhdojnë këto konsultime dhe të tjeshme ju si Komision për Media, po gjithësësia dhe Komision të tjera. Dhe po, sa i përket se sa jam për kujdes për kompani tonën, unë e tash në pjallimin e parë që kemi marë rekomendim të mos shkojmë pa e tërsu mirë situatën dhe se ka rezikshme një si do. Mirë ko, pas krita saj që ka ndodhë, mështetja është e parezirë për trajtimin mjekësorë, kanë ardhë drejtues të institucionit atje me njëherë të tëtë në spitalin e Kilovicës, ja për kujdes që të marrë në telefon, ja për kujdes kujdes të komunikojnë edhe me familjarët tanë, dhe mështetja atyre është dhe po vazhdanë. Unë dhe bardi jemi e në kushim mjekësorë. Unë të mjekë për gjithësit, jam së të kujdes me gjithë se fatë mirësish nuk shihet me sy lëndime të rukore të cilat i kam, e të cilat po vazhdoj të trajtoj, kompania, RTK-ja, si në vion publik, në kaliru, pa u mendu dyherë se qka duhet përveç se në kanë okru dhe të të mështetje edhe financiare, edhe morale dhe gjithë qka tjetër, jo vetë në vetuësit që jenë përgjegjës, por edhe kolegët, të cilë duhet i falendrojë se cilin, pra në institucionit ku punojmë ne dhe të tjerët, pa për jashtim. Që çka do që kemi në rëndu të vazhdoj. Kjo është një kujdesje e jashtë zakonshme në kuptimin e mbështetjes pas krejt kësaj të kompanisë ku punojmë ne dhe të tjerëve për tej kompanisë tonë. Mirë po me që është Komisioni për Media, po është përgjë rasën të përmenë, sepse ne si medium publik, sikur se edhe shumë kompanijë, po mendoj institucionet e tjera publike që cilat po valafaqonë në mungesë të sigurimit në shumësore, ne si medium publik nuk kemi sigurimit në shumësore endë, dhe kjo është peksu shumë herë, pa dash me marrë dhe mendje të kolegëve të cilve po ju përpërpalje, por po është përgjë të mikrofon që ta në grisi, ka grisi që është, jesipse budgeti RTK-s është i ullët, është teksu në të komision shumë herë prej rrituzve, është teksu në komisionin për budget, është në kryetari komisionin për budget të prezent, dhe është mendoj që e dëshmua një atushëm që budgeti RTK-s është nuk ka kapacitetet të mbunoj, të plëtsoj nevojat e punëtorve që të bëjnë punën e tyre, e tjerë më është të kemë në sigurim që nështorë. Që dishtë e mirë, që një prej pikave të jetë kjo, por pëse jo të përgjithësorë dhe të mendohet, si që unë kam punu edhe në kompani private, këtë dhe ku kam pasë sigurim që nështorë për të vjetë që kam punu. Nëse kompanit private, për në zgjidhje, ku të uvazu në kërizin e tyre, që të sigurojnë punëtorët e tyre, do të ishte mirë që të mobilizohen si mejtë, si deputet, të nëzimi regulativa, ndoshta të mbulon i shpenzimet dhe sigurime shënësore për gjitha medjat, por të televizionin publik,
nuk e di nëse ka opsione të mendohet për tarimin e buxhetit për asa është e nevojshme që është testuar në tjetra herë në këtë komisione dhe të tjera që janë përgjese. Mirë, faleminderit, pa desh një konferenci, si cilat temat që janë me interes, dhe ju shqiptosht me nejtë dhe në pikë, si në pikë të një ditit. Por një minutë, ka kërku edhe të vëriti Isa Shavoni, po në shta, kur të adosh për gjithë, s'ko nevoj, në vëriti për gjithë një shtesë. Po. Faleminderit, kërpoj falja dhe njerë, por unë në takimin që kam qenë të kriministri, kemi qenë pak tre, qeveria Kosovës e ka marë përgjithsi, lëndimet dhe këto shpenzimet shëndetësore me në pagu, dhe më dhamë kriministri atë vitë kom pas fatin në dëgjuhën e se tjerë s'ka nërë, kemi qenë tre, edhe ka marë përgjithsi, në ka kërku që mjë e dërgu faturën, në përmes kontaktit në qeveri, pasaj qeveria i pagun ato shpenzime, unë për veti këmë thonë jo, sepse kompania ime ku përnoj arë preshim, po e ka marë përgjësime, një pagu shpenzime, po ështu edhe falenderoj edhe zotin Paljushi që ka marë një përgjësi, në ka duha një pagjes shumë të mirë, në ka dha një farë vullnetit që dikush po kujdeset për neve, në më dha një Golden Eagle Shacir Paljushaj, farë që arruvane, a në ka dha një përgjim një pagjes situacione, mbështetje financiare, për këtë falje, mbështetje financiare në galon, edhe po kompania më ka ofru, ku përnoj më ka ofru gjitha mbështetje, më ka dhanë në pushim, jam një mujtë jetë në pushim, edhe më kanë kërku, edhe më shku më të e tu jarë, sepse e kanë të fime këtu, edhe më këtë i pagu shpenzime, kush do që e pranon qeveria është e gasme me i pagu këto, veç të ashtë të përgjigjën në deputetet për vijet. Faleminderit, të ratë, e kena edhe një minutë shkurtë për shkurtë drejtë fundë në shkakimi për shkurtë. Për deti, një sakë shabonë për kjo në një. Një do të asë shumë, dhe gjithë në të tjetë, dhe tamë që i bashkëdi një një që kërë. Kërë e tamë në bashkëdi, mos me krasu në asërë nga jo, dhe dhe unë e jëmë përjetu si masakës të vrafës, dhe kom qenë një skuzu krizë më dhe po plumbave të armikët, sërbet, kështë që edhe ju kemi pas rasti faktisht me ju të vëzru aty me krizmave, të armeve, po fakt mesesht kemi pështu. Andaj unë pejtëm, mas po këmë se dëshiraj me bo politikë me ju, për du me bo për dëshirë këtë gjithë. Kështë që unë që qëllimin e pata vetëm të interesuar për rëzikshmerin e juaj, për kujdesin shëndetsuar, për përkrojen institucionalit, dhe përshqi edhe, përkrojen e dërmarin për kumbunani, për ashtuje se unë kam një raport të porat të asociacionë gazetore që të ndër tjera që inspektorati punës ka konstatu shumë shkeli si strajtuhet nga këtu gazetore. Pra ndaj kjo qëllimi është që këtu bjë dhe gjullume, të pota qëllimin me po akinë mështetje. Unë gjithë të mështetje që e përmenë në tash kolegë, unë e përgëzaj edhe besoj që duhet më përkra edhe përgëzaj për punën që e ndërë. Nuk du politikë me bo me juve, si do mështë kërëshërëm këtë gjendje, pasi që jam dhe prijetu zë dhe tjartë me. Faleminderit të deputeti Isak Shavoni dhe po duke që nuk ka deputet tjero që gazetar tjero që të dërdojnë, po më do në shkurt të flasë për kolecet. Për kolecet tonë ishin profesional, ishin edhe durushëm për bolë provokimeve të tojta, persona me dosje trasha që dihet që u përmendove nga gazetarët nga ata kriminel që janë të sponsorizuar ose të financuar nga qeveria e Serbisë ose Vučići ku ata mundohen tërkohën të destabilizojnë pra veriun e Kosovës ku në këtë kohë pra unë i falenderoj gjithë ata polis që sa janë të e kry me ndirë punën atje keni parë rastin edhe të kidnapimit të tretë polisëve kupitarë, ku shpizërosin që të vëndurojnë të janë mime shëndet dhe të tejnë soma shpejt në familjet e tyren, dërsa për mediat, që o përmenë dhe pak ma herët, unë po duhet të atëm shkurt që diskutuat të në diskurs publik që mediat janë pushteti i kopë. Atër në këtë rast, sëllët është nevoja që të respektuat kushtetuta, të respektuat lili në gjithë teritorin e Kosovës, atër unë i inkurajoj, gjithë juve që të bëni punë ashtu që qeni të vërë të ditë në mbrojtit të sovranitetit, venit dhe
sigurisht të pos edhe kujdesin që është u folëm deri tash, atyre gazetorën këtë rast dërëntinën e disi o përmenë pak ma herët, dhe një nuk o përmenë në studi, a me dini cili është një gazetori tjetër, ose gazetoria, Saranda Roma, i urojmë shërim të shpejt atyre, shërim të shpejt juve, edhe angazhim në mbrojtje të sovranitetit, mbështetje për juve, mbështetje për qeverinë, për kuvendin, edhe ju falenderoj për angazhimin për sot, për durimin edhe për gjithçka që ju e keni të nevojshme, ne jemi gatshëm si komision, jemi krah juve. Faleminderit shumë tani. Jeni të dakord.